Përshëndetje miq të Jashtëlojës, në këtë puntat të këtij programi do të jemi këtë herë me drejtorin sportiv të klubit të Kuksit, Nderim Nexhipi. Do të them ish futbollist apo drejtori Kuksit, është mirë. Si të quhen tani njerëzit? Tani drejtori Kuksit. Drejtori Kuksit. Nderim, si po shohin gjërat? Jo dash mirë. Po të them drejtën, jo aq mirë. Mundën më mirë shumë. Sidoqoftë, futbolli është kështu, ka momente të mira dhe ka momente që ndonjëherë gjërat nuk ecin në mënyrën edhe në drejtimin e duhur, po. Në fakt ne për sportin, për futbollin dhe për anën profesionale do flasim në vijim pasi të mbërrim në kompleksin ku Kuksi realizon stërvitjet. Gjithsesi si fillim po të prezantoj se ne nuk jemi vetëm, kemi edhe Pinin, shokun ton nga Centri 21 dhe ai duhet udhëtoj gjatë gjithë kohës me të ftuarin. Okay, dhe në Pini. Fund Pini ka një pyetje për ty, kështu që e dërgojnë ata nga Centri 21, kështu që mbaje mirë me Pinin që të kesh ndonjë pyetje të lehtë. Se ka pasur dhe nga ata të ftuar që janë vënë në sikletë nga pyetjet e ti. Okay. Ajo që do doja në fakt tani si bisedën me ty ka të bëjë me marrëdhënien tënde me makinat. Në çfarë moshe ke marrë patentën ti? Patentën e kam marrë në moshën 18 vjeçare. Edhe kam marrë të them drejtën në periudhën kur kam qenë të herët e Berlinit në Gjermani. Edhe kishte një vit që isha atje, sapo kisha filluar ta mësoj gjuhën dhe kam pas pak, domethënë si fillim vështirë. Sidoqoftë, më dola dhe e mora me 18 vjet. 18 vjeç. Ti të pëlqen më shumë ti jesh pasagjer apo ti japësh vetë makinës? Jo, gjithmonë kam qef më shumë ti jap makinës. Ti japësh makinës. Siç ndalon ndonjëherë polici në xhip në Shqipëri flas, në Tiranë. Po, të them drejtën, policia tani sikur më shumë ka pas kontrole këto vite të fundit, edhe normal që na kanë ndaluar, por tentojmë edhe përpiqemi të mbahemi rregullave. Në fakt dua të të pyes në periudhën kur ke qenë dhe futbollist i Partizanit, edhe zhvillonit aq shumë ndeshje derbi dhe ti ke qenë dhe golashënues dhe kapiteni i Partizanit, të ndoshta atëherë të ndalonte policia në Tiranë? Po, më ka ndodhur shumë herë, të them drejtën, Sidorela, dhe në momentin që më shofin, më përshëndesin si kapiteni i Partizanit edhe... Të falen pastaj. Ndo një herë, po. Në me thënë, kur je kapiteni i Partizanit, ose që je futbolist, ke edhe kështu përfitimesh. Tani, se bëhesh person publik, edhe ndoshta janë dhe tifozë, edhe policët. Nuk është që kemi bën ndonjë shkelje të madhe, që të them drejtën është desh të na gjobisin, si do qoftë në kontrollat rutinë, ndodh që më kanë më kanë ndalë dhe më kanë ndaluar, por kur më kanë pa pastaj vetëm pyetje dhe kaq. Për futbollin më shumë. Në fakt Nderim ti për të folur për fëmijërinë zgjedh himnin e UEFA Champions League-s. Duhet kesh padyshim shumë persona që do shohin këtë intervistën që do emocionohen, sidomos meshkujt se meshkujt kur fillon kjo këngë emocionohen shumë. Patjetër, tani kur më thënë që do të dëlshojmë këngën e fëmijërisë. Nuk është që u mendova gjatë, pasi që, okej, të ne futbolin në familje ka qenë një traditë dhe unë gjyshin tim e kam pas futbolist, profesionist. Babin tim, po se po, babin ka qenë nga në gjeneratën e artë të Prishtinës, me, do më thonë, në vitet 80-ta në ish Jugoslavi, me lojtarë, do më thonë, shumë të mëdhej, të legjenda të asaj kohë. Pa tjetër që fëmiria, do më thonë, më kujtonë gjdo gjë me futbolin edhe ka gjdo gjë lidhje me futbol, sepse në shtëpi kemi pas dy televizorë edhe gjdo herë kemi pas luftë, pasi që në të dy televizionet kemi pas vetëm futbol. Që prej kur më mbaj mend, apo më kujtohet vetja si fëmijë, unë di që vetëm futboli ka qenë ajo gjë. Që të rishte më shumë. Që në të rishte më shumë, po. Që për moshe në fakt fillove të shohësh futbol? Po tani unë prej kur më kujtohet vetja të them drejtën. S'mbaj mend mos kem parë ndonjë. S'mbaj mend që s'kam parë, por sidoqoftë di që ka qenë shumë herët, ndoshta në 6-7 vjet, atëherë kur kam filluar edhe vetëm me futbollin, në stërvitjet e para, gjyshi imi ndjernat, domethënë më ka çuar në për stërvitjet e para dhe me të kam filluar çdo gjë në ekipin e Shkupit në Maqedoni. Ti e ke kaluar fëmijërinë tënde në Shkup, ke lindur atje? Po, kam lindur në Shkup dhe deri në moshën 17 vjeçare kam qenë në Shkup. Si ka qenë fëmijëria jote? Po, unë në fakt, Sidorela, në fillim të viteve të 90-ta, do më thonë, kur kemi qenë 6-7 vjetë, atëherë ka filluar, kemi jetuar në Prishtinë, pasi që babi im ka los për Prishtinën, edhe në momentet kur ka filluar atër e lufta, ta themi ajo, fillimet, periuda e vështirë, ne kemi lënë çdo gjë në Prishtinë dhe kemi dalë të jetojmë në Shkup. Kështu që nga ajo moshë, ta them drejtën,
Po unë prej kur mbaj mend për veten time si fëmijë, normale them çdo herë, shkolla dhe futbolli kanë qenë gjërat të para. Edhe normal që si çdo fëmijë në atë kohë, kam qenë çdo ditë para lagjës dhe çdo ditë me top në dorë, me shok, si një fëmijëri e zakonta të drejtë. Ishte e vështirë për ty periudha e luftës së Kosovës që ju desh të lëviznit nga një vend në tjetrin dhe diçka që do doja të ndalesha dhe të flisnim bashkë është dhe pjesa që ti ke jetuar në Shkup dhe gjithnjë njerëzit flasin në Shqipëri, në Kosovë, por edhe në Maqedoni për problemet që kanë ekzistuar më parë mes shqiptarëve të Maqedonisë dhe maqedonësve. E ke ndjerë ti ndonjëherë këtë gjë atje apo? Tani ta them drejtën ne në vitin 90 kur kemi ndalë nga Kosova në Maqedoni, kemi qenë vegjël edhe jemi rrit, kemi filluar me shkollën, kam filluar në Shkup, edhe normal në ato vite ka qenë e vështirë pasi që shqiptarët e Maqedonisë nuk është që kanë pas të drejtat e njëjta për shembull siç i kanë tani. Ta them një shembull konkret, për shembull shkollat paralelet në domethënë klasat që kanë qenë ose kanë qenë 8 paralele apo 6 paralele me klasa maqedone, i kemi pas 2 vetëm shqiptare, edhe këto gjëra kanë ndryshuar me kalimin e kohës. Unë në vitin 2001, atëherë kur edhe ka filluar ndoshta ajo periudha më e keq që u bë një luftë, u bë lufta në Maqedoni, unë në atë periudhë kam qenë, domethënë sa po kisha ikur nga Maqedonia, edhe nuk është se kam përjetuar atë shumë atë pjesë, po. Tinderin pas ke qenë ku shkoje ti? Klasë të lufta. Jo. Mbas i ke ti shpëtonin në vendet. Vetëm në Gjermani shpëtum. Kur ika në Gjermani, pas të ishte. Pa? S'kisht të ndoj luftet. Jo, se me shakar. Ka qenë periuda kur, do më thonë, sa po filloj 2001-shin edhe unë u largova, atër edhe nuk është që kam përjetu, do më thonë, shumë gjëra si që kam përjetuar. Ndërim, ti ke shkuar në shkollën fillore, ke qenë në Kosovë, në Shkup? Jo, unë kam fillu klasën e parë, sa po isha regjistruar në klasën e parë në Prishtinë, ndodhen ato trazirat atëherë dhe ne u shpërngulëm në Shkup, aty fillova shkollën fillore. Pastaj edhe shkollën në mesme, po vetëm 2 vitet e para i bëra si nxënës i rregullt dhe pastaj u desh pastaj futboll dhe vetëm futboll. Futboll dhe vetëm futboll. Po gjithsesi besoj që gjatë kësaj periudhe nuk është se ka pasur probleme të tipit siç po diskutonin më herët shqiptarët e Maqedonisë me maqedonësit. Nuk ke pasur të tilla probleme të paktën në shkollë. Jo, nuk është se kemi pasur. Në klasë kisha më shumë shqiptar? Po jo, vetëm paralele shqiptare kemi qenë. Nuk është janë të përzier. Nuk i bënen bash. Jo, domethënë paralelet shqiptare janë vetëm me nxënës shqiptar. Kjo dihet, pasi çdo lëndë, çdo gjë kemi në gjuhën shqipe. Ndërim, çfarë mendonin prindrit e tu në lidhje me pasionin dhe dëshirën tënde për të bërë futbolist? Ta them drejtën, mami ka qenë çdo herë ajo që nuk është e ka pas qef, basi që edhe unë edhe vllau im ishën të orientuar me futbolin. Si do qoftë, kjo gjë dihet e familje jonë, pasi që thash, te ne futboli është traditë dhe deshte s'deshte bësh futbolist. Kështu që nuk është që kishtë zgjidhje tjetër, sepse ajo tenton të në bënd të o ndo një mjeka, po nuk e di, Armendin vlaun time kishte dërgoj një kokë, kishte, dhe më thonë, filloj t'i binde pianos. Si do qoftë, pa që nuk është për atë gjë, edhe pse Armendi ka pak shije, dhe më thonë, për muzikë, ja kap, mu fare. Bavi pastaj normal. Besoj që ka bu qepi që fëmijët të dy djemë t'i ka pas futbolista. Po, pavarësisht të ti u bërë më i njohuri. Po, edhe Armendi ka qenë shumë futbolist i mirë në fakt. Edhe ai ka los në Maqedoni, kur kam qenë në Hertë Berlinit, ai ishte 15 vjeçar dhe ka qenë edhe ai me moshat e Hertës. Pastaj si futbolist profesionist ishte edhe te Slavia e Pragës në Çeki, në Bohemians. Si do qoftë, e la shumë herët futbolin, pasi që kishte një lëndim ashtu të vogël dhe nuk shkuan gjërat si që deshtë. Por edhe kjo ka los të Shkupin në Maqedoni për shumë kohë. Qëfar këshilla është kanë dhenë më te për prindrit, që e kujton edhe sot për shumë? Po, ta them, babi me futbolin, e ke parasysh, ka qenë vetë futbolist. Edhe unë, pa marë parasysh se qëfar lojrat mira kam bëjt gjatë karierës time, kam pas në ndeshje ku nuk e di, nëse i veqoj disa ndeshje kanë qenë në Champions League, në para grupeve, me ekipin e Debrecenit, të them një ndër ndeshjet më të mira të mijat në karierë. Gjithmonë ka qenë kritik, nuk është që ndonjëherë kam dëgjuar që më thoshte bravo, mirë e bëri një gjë. Tërë jetën ka qenë se ka ditë që mundet më shumë, do shta mundet më shumë. Këshillat normal si prind janë munduar çdo herë të bëjnë më të mirën për ne dhe besoj që ja kanë arritë, sepse edhe unë edhe Armendi
kemi ecur një rrugë drejt, një rrugë që si sportista dhe besoj që... Dhe nuk i keni hapur ndo njerë probleme në faktorin? Probleme jo se jo, kështu që besoj që kemi bë, ka qenë çdo gjë, edhe ka qenë që ka shkuar çdo gjë mirë dhe besoj... Edhe ata janë të knaqur se si ju kemi dalë, si... si djemë. Si djemë. Po, ju jeni vetëm të djemë, a? Ne jemi vetëm 2 djemë, po. Në fakt, cilin kujton ndoshta si momentin më të vështirë që mund të kesh kaluar me prindrit? Ta them drejtën tani, nuk është që kujtohem që kam pas në njerë. Për mua i ka qenë vështirë periuda kur si akoma pa i mbushur 17 vjet u transferova të herë të Berlinit edhe u desh tjetoja për një kohë gjatë 6-7 muaj pa prindrit. Edhe pa, isha mësuar, ishte era e parë. Po, ishte era e parë edhe ndoshta kjo mund të cilësohet si periuda pak më vështirë, edhe pse gjithmonë i kam pasur aty si përkrahje gjatë gjithë jetës, karrierës time. Kush ta ka vendosur emrin Ndërim? Emri Ndërim, stërgjyshja ime. Na, do më thënë gjyshja e babit tim. Kur kam lindë, mami më tregon, stërgjyshja ime ka qenë mësuse në Shkup atë kohë, dhe kur është marrë që është mami, do më thënë, 7 zane me mu, ka thonë që unë do t'ja lë emrin. Edhe kur kam lindë, pastaj gjithë kanë qenë të... E ke parasysh, gjithë kanë qenë në ankthës se si do jetë emri, sepse për para kanë lënë edhe emra në Maqedoninë edhe emra më të vjetër ndoshta. Kur ka thonë Ndërim, mami ka qenë e lumtur dhe më thonë, ka thonë, okej. Shqyrë në qenë e emra shumë e vjetër. Po vlajt, pastaj Armend? Armendit më duket, ja ka lënë babi im emri. Ti je më i madhi. Unë jam më i madhi, Armendi është 2 vite më i vogël se unë. Aktualisht, Ndërim, ti jeton në Shqipëri, në Tiranë. Kjo edhe për shkak të profesionit. Për këtë arsye, u detyrua edhe Sierra, bashkëshorta jote, të jetoj bashkë me ty dhe të përshtatet me jetën në Tiranë, pavarësisht se ndoshta ishte mësuar në Shkup. Si ishte momenti kur ke takuar për herë të parë Sierrën? Po, ka qenë fund viti i 2015-ës. Edhe... Kam qenë Shkup pas kohës kur ktheva nga flamurtari të Shkëndijës të Tomës. Po. Edhe aty në një lokal rastësisht u njoftova me Sierrën. E pash Sierrën, të them drejt. Po. Edhe pastaj. Pëlqeu nga paraqitja. Pëlqeu nga paraqitja normal. Edhe u njoftova ashtu edhe jemi ku jemi tani. Kush i shkruaj ti i pari? Ti asaj apo ajo ty? Po asnjëherë s'm them që ajo më ka shkruajt sepse i ka mesazhet akoma sot. Po foli dikush direkt ja tregon njerëzve mesazhet që ja ku ka shkruajt ka screenshot po. Kështu që s'e them dot që ajo kam shkruajtun normal edhe kemi dalë me njoftuar edhe si ishte momenti kur vendose që do martoheshe me Sierrën? I bëre propozim apo erdhi gradualisht u kuptua? Po jo, pa tjetër që i kam bërë propozim, ajo e la çdo gjë në Shkup, edhe erdhi tjetonte me mua në Tiranë, edhe normal ka tani 2 vite që jemi të martuar edhe jam me fat që kam pranuar një grua si Sierra. Si ishte momenti i propozimit? E bërë kështu normal apo bërë ndonjë gjë speciale? Po, nuk është që kam bërë ndonjë gjë shumë speciale. Si dhe qoftë ishte një propozim... Emocionues, pa tjetë. Më trego pak për ditën e dasmës. Ku e keni bërë dasmën? Dasmën e kemi bërë këtu, vendosa ta bënim në Shqipëri. E kemi bërë të Prestish në Durrës, në Golem atje. Edhe ka qenë ambient jashtëm, kanë qenë të ftuar... Ke bërë dasmën në plazh? Po, kanë qenë të ftuar njerëz shumë, do më thonë të afërt, afër 100-110 vitë. Cilët të zhdesht i organizoja nga Maqedonia dhe nga këtu. Ti sjellje këtu? Po, i kam sjellë këtu, kemi organizuar çdo gjë për ta dhe besoj që doli një dasmë me vërtet shumë e bukur. Kishe emocione ditën e dasmës? Po, emocione, shoqëria që më kam pa, më thanë që emocione si nuk kishe atë shumë emocione. I thash, unë kam losë para njerëz e njerëz publiku, kështu që emocionet e ke larruar. Ke lozur stadiumin e Hertha Berlinit, nuk e ke problem. Po fix ato ndjenjat e emocionit i kemi fshi, si do rela. I ke kaluar atje. I kemi kaluar, po. E kishe përgatitur fjalimin në dasëm, apo e terdi në moment natyrshëm? Jo, më ka ardhur në moment natyrshëm dhe besoj që njeriu kur shprehet në moment edhe i thot ato gjërat që mendon në atë moment, pa u përgatit, i thot gjërat më të bukura. Kështu që cilat janë tre cilësit e Sierrës që të pëlqejnë më shumë? Tre karakteristika? Sierra është pa tjetër, pa dyshim një
mu që më pëlqen të sjera, do më thonë, është një person, është një grua inteligent. Pa? Nuk pushon asnjëherë, ka çdo dëshirë të punon, të bën punët, do më thonë, e veta, biznes, të merret me çdo gjë. Është shumë e qetë. Është shumë e qetë, në të vërtetë. Ishte e vështirë për të të përshtatej me jetën në Tiranë? Po, ajo ishte duke punuar në Shkupe dhe për ndryshë sera kam baru edhe masterin në drejtimin e financave. Pastaj kam baru edhe disa gjëra tjera në një drejtim tjetër, pasi që erdi në Tiranë. Edhe normal që ka qenë vështirë në fillim të ambientohet, sepse ka pas gjithë jetën në Shkupe. Ajo, unë jam shumë minjokë, sepse ajo la çdo gjë atje. Edhe erdi për mua në Tiranë dhe tani edhe pse në fillim do shta filloj të merrej me zanatin, me drejtimin që kishte, tani ka një më shumë se një vit që ka hap një biznes të vetin, është një qendër estetike, Revo Estetics që i kemi në komunën e Parisit dhe po merret me këtë dhe besoj që është duke shkuar mirë. Tani është angazhuar edhe ndoshta ka më të thjeshtë edhe jetesën. Patjetër, është angazhuar çdo ditë dhe normal që kur kesh angazhimet e tua çdo gjë më e lehtë pastaj. Jemi zhvendosur nga makina Automita me nderim në xhipin në kompleksin ku Puksi çdo ditë kryen seancat stërvitore dhe aty duhet të ndjek skuadrën, vazhdimsinë e tyre pikërisht në këtë pozicion do të thonë këmishë edhe nga sipër nga një pamje më e mirë. Po më thatë nderim si lindi bashkëpunimi me Puksin? Si ishte momenti i parë kur Safet Gjici të telefonoi dhe tha nderim bëu drejtori sportiv? Po ishte periudha para 3 viteve, sapo kisha lënë futbollin dhe isha kyçur me stafin e gol pas golit të Supersportit. Edhe Kuksi në fakt ishte duke vendosur atëherë për trajner të ri edhe ishte një emër i ri për opinionin këtu, Petër Pakut. Duke më njohë për mua dhe normal ideja se mund të ndihmoja në klub, sa po kisha mbyllur me futbollin e thash, mora një telefonat nga prezidenti, kisha një takim me të, më pëlqeu projekti dhe për atë dhe filluam. Me Pakutin bëm një dyshe interesante, sepse ishte një njeri me vërtet jashtëzakonisht i mirë, një trajner shumë i mirë. Dhe normal, unë me flasë gjuhën gjermane, kisha më lehtë të komunikoja me të, ndihmoja në çdo aspekt trajnerin, me lojtarët, me çdo gjë në klub. Edhe kështu ishte fillimi me Kuksin. Cilin kupton si momentin më të bukur që mund të kesh kaluar si drejtues, si drejtor sportiv i Kuksit? Momenti më i mirë, të thënë drejtën, është ndoshta para 2 viteve kur në Ligën e Kampionëve eliminuam ekipin e Valletës, ishte normal. Ndeshjen e parë kishim lozë në Shkodrë 0-0, pastaj ndeshjen e dytë dolëm barazuam në Valletë 1-1 dhe besoj që ishte një moment i mirë për si për klubin përgjithësi, për financat, në aspektin financiar dhe normal. Ishte ajo që kaluam një tur në Ligën e Kampionëve. Për të folur për aspektin financiar, një drejtor sportiv ndoshta duhet mendoj jo vetëm që skuadra të ecë mirë pas lojës, por shpenzoj sa më pak e të fitoj sa më shumë. Cilin do të cilësoje si shitjen më të mirë apo si suksesin më të madh që Kuksi mund të ketë nxjerrë nga skuadra e vet? Po, patjetër është kjo ishte në vitin e parë kur ishim me trajnerin Pakujt, atëherë shpërtheu Sindri Guri, bëri një sezon me vërtet gjysmë sezon me vërtet shumë të mirë. Edhe me ndihmën e Shkumbin Çomemetit arritëm ta transferonim nga Shqipëria, iku për Belgjikë dhe besoj që ishte një përfitim me vërtet shumë i mirë për klubin e Kuksit. A ke ndonjë peng të ndonjë futbollisti që ndoshta mund të kishe marrë më tepër, mund të kishe marrë maksimumin edhe nga ana e futbollit, por edhe nga ana e ndonjë shitje diku jashtë? Peng ndoshta do të ishte, nuk e them si besoj që do të ishte një gjë shumë e mirë nëse Kristala Bazën do ta kishim jo të huazuar, por do ta kishim nën kontratë me ne, pasi që bëhem fjalë për një lojtar me vërtet shumë të mirë. Atë për fat keq që kishim vetëm huazim vitin e kaluar nga ekipi i Anderlechtit, ai bëri me vërtet një sezon shumë të mirë me ne dhe ndoshta do ta kishim menaxhuar nëse do të ishte nën kontratë me Kuksin, do ta kishim menaxhuar më mirë dhe do të kishim arritur të përfitonim një gjë nga ai. Pa përmendur emra, a mendon se ka pasur ndonjë nga trajnerët të cilët kanë drejtuar Kuksin që mund të ketë qenë zgjedhje e gabuar?
ose ka qenë në momentin e gabuar te Kuksi gjatë periudhës që ti ke qenë drejtori sportiv? Mendoj që po, vetëm që ndoshta edhe emrin nuk do ta përmend sa herë. Por ka gjithnjë persona cilët janë në vendin e gabuar. Patjetër, në momentin, më shumë e them që ndoshta kanë qenë jo në momentin e duhur për klubin. Cilën do kujtoje si ndeshjen më të vështirë që do doje ti ktheheshe për të ndryshuar rezultatin, se ndoshta vetësuria Kuksit mund të ndryshonte në vijim dhe mund të kishte një fund tjetër. Cila është ndeshja që ti kujton? Ndeshja vitit të kaluar padyshim kundër Tiranës. Ishim në avantazh 1-0 dhe besoj që nëse do të arrinim të fitonim apo të paktën mos ta humnim atë ndeshje, ne do të besoj do ta kishim shumë më lehtë ta merrnim edhe titullin vitin e kaluar. Sidoqoftë, ne në këto dy sezonet e fundit, jemi ekip i cili gjithë ndeshjet i los jashtë Kuksit. Dhe normal për një ekip i cili pretendon për titull, kjo gjë është shumë e rëndësishme. Dhe nëse nuk, do të thonë se edhe si futbollist, nëse lozim Kuks, edhe nëse lozim Elbasan është gjë tjetër. Sidoqoftë, besoj që stadiumi do të përfundon tani dhe do të nga sezoni i ardhshëm do të jemi në vendin tonë. Për ndeshjen theksoj, ndeshja me Tiranën edhe ai kthimi i rezultatit minutat e fundit, sepse na barazuan. Po, na barazuan minuta 85-86 edhe në fund, domethënë na shënuan edhe golin e fitores, aty mori pastaj kahje tjetër kampionat. Nëse do ktheheshim pas në kohë, në momentin kur ti ishe në fushë dhe jo drejtor sportiv, cilën do kujtoje si ndeshjen më të bukur që ke luajtur për Partizanin? Padyshim që kanë qenë disa ndeshje shumë bukura me Partizanin, sidoqoftë unë i cilësoj çdo herë ndeshjet derbi, pasi që Qemal Stafa mbushi për plot, edhe ishte me vërtet festë atë ditë për të dy tifozërit. Sidoqoftë gjatë periudhës kur kam qenë te Partizani, kam pasur vetëm momente të mira edhe në derbi është fakt që nuk kemi humbur asnjëherë, domethënë unë personalisht kemi pasur ndeshje shumë të mira dhe do ta them që ndoshta për mua më së shumti më ka shijuar goli i barazimit, kur kam barazuar me kokë në minutën 94, në mos gabojnë që Qemal Stafa. Sepse ekipi Tiranës, tifozët ishin të gatshëm për festë dhe filluan gati të festojnë, ishte korën e fundit nga Mazreka e unë nuk e di që kërkova me kokë për gol. Si ishte periudha jote si kapiteni Partizanit, golashënues në derbi në ndeshje të rëndësishme, si ishte për ty të diljen rrugë të qytetit, diljen Tiranë? A kishte tifoz për shumë, a kishte ngacmime? Patjetër, ka qenë shumë normal tifozëria e Partizanit, është gjithandej në Shqipëri. Unë edhe sot e kësaj dite ku të shkoj, pa marrë parasysh ai ikin në Sarandë apo në ndonjë vend tjetër të Shqipërisë që është larg Tiranës, mu drejtohen tifozët akoma me kapiten. Ka qenë periudha më e bukur, do të thonë më e bukur ndoshta e karrierës time, sepse kam shijuar më të vërtet shumë. Edhe ka qenë unë e di që kur kam lodhur për Partizanin në atë periudhë, ka pas çdo herë domethënë fëmijë të cilës apo fillonin me futbollin edhe përcjellnin edhe ka pas derbi një impakt krejtësisht domethënë shumë të madh atë. Të duaj ndërim që në këtë moment të zhvillonim disa lojra së bashku, sigurisht duke e lidhur dhe me anën profesionale, por edhe personale të ndë. Për fillimisht flasim për figurat e sportit. Për shembull, unë do të them një emër dhe ti mund ma personifikosh me një fjalë apo me një përshkrim të shkurtër rreth këtij personi. Ta nisim ndoshta me presidentin Safet Gjici. Presidenti Gjici është padyshim një president shumë i pasionuar pas futbollit. Tani normal e kemi pak më larg sepse është shumë i angazhuar në politikë, por unë sidoqoftë të them që në futbollin është shumë i pasionuar. Gazmend Demi. Presidenti Demi është njëri me një zemër shumë të madhe. Alban Hoxha. Një ndër portierët më të mirë në Shqipëri, padyshim. Peter Pakult. Pakult, njëri shumë interesant, njëri shumë trajner shumë i mirë, edhe trajner patjetër që ishte shumë impulsiv. Shkumbin Qor Mehmeti. Dinon e kam mik të afërt, edhe Shkumbini është një padyshim një ndër menaxherët më të mirë në vendin tonë, edhe i cili nga viti në vit po dëshmon se sa shumë porritet në drejtimin e tij. Arben Nuhiu. Arben Nuhiu është legjenda e futbollit tonë në Maqedoni. Ka qenë ndër idhujt e shumë lojtarëve atje. Kam mik shumë të afërt dhe jam krenar që kam një njeri, do të them që është aq i mirë edhe që në çdo moment të jetës e kam pasur. Agim Ibrahimi. Agimi tani kapiteni i Kuksit. Një super lojtar, një super njeri. Okej, okay, unë zanis fjalin dhe ti ndërim përfundoje. Jam penduar për... Do është nuk duhet largohesh nga Partizani, edhe pse
në atë kohë kisha probleme me atëherë drejtorin apo u bë trajneri Starova, ndoshta është desh të kisha qenë më i duruar në atë moment. Jam krenar për? Karrierën time. Mendoj që pa marrë parasysh që kam pas një periudhë ku lëndimet në momente kyç të karrierës i kam pas aty, nuk jam dorëzuar asnjëherë dhe besoj që kam pas një karrierë mirë si futbollist. Njeriu që telefonoj më shpesh është? Njeriu që telefonoj më shpesh është grua ime. Njeriu që më telefonon më shpesh është? Mami, pa dyshim. Pse kisha një ndjesi që do thoje sa fetë gjithë një moment? Jo, nuk i ka ullur tani numërin e telefonatave? Jo, nuk. Tani e thash është përqendruar në politikë, pa tjetër është me futbolin çdo herë, por në fillim ka qenë më afër ekipit, tani është pak më larkë, si dhe qoftë i ka edhe ai punët e veta dhe normal. Të pëlqen Tirana? Shumë. Edhe jeta këtu besoj. Jeta çdo gjë në Tiranë është shumë e mirë. Do doja të të thoja dy alternativa dhe ti ndoshta mund të zgjidhje një prej tyre, për shembull mal apo det? Det. E kuqe apo blu? Tani këtë përgjigje mos e nxjerr fare. Nuk do e doje këtë. Tirana apo Partizani? Partizani. Në Shqipëri pushimet apo jashtë vendit? Në Shqipëri. Sportiv apo serioz? Sportiv, da. Makin apo biciklet? Makin. Instagram apo WhatsApp? Në WhatsApp. Mesazhe apo bisedë telefonike? Mesazhe. Verë apo birë? Asnjëra nga këto dyja nuk është e përshtatshme. Jetën e natës apo gjatë ditës? Gjatë ditës. Kafe në mëngjes apo jo? Po. Kafe në mëngjes. Zgjidh midis mishit apo peshkut? Peshku. Derim, ti do zgjidhje që një mbrëmje të shije një ndeshje futbolli apo një film? Ndeshje futbolli. Kinema apo teatr? Kinema. Në fakt, to ishin lëra që kishim përgatitur për ty ndërim, por gjithsesi ne do vijojmë së bashku pasi pjesa në makinën e automita nuk ka përfunduar ende. Ne në fakt folëm për futbollin, për pjesën tënde tek klubi i Kuksit, folëm për periudhën e Partizanit, kujtimet më të bukura, zhvilluam edhe tre lojra, në makinë kemi folur deri tani për prindrit e tu, kujtimet e fëmijërisë dhe si erën. Na kanë mbetur tani dy persona shumë të rëndësishëm të jetës tënde, siç janë djali dhe vajza jote, Aurora dhe Dioni. Kështu që bëhemi gati të vijojmë udhëtimin tonë për të kthyer aty ku të morëm, në shtëpinë tënde, dhe të flasim edhe për ta. Jemi rikthyer në makinën e Automita për të vijuar bisedën me Nderimin e Xhipin, i cili tani ndoshta ka dhe momentin më kulminant të intervistës, sepse do flasi për dy personat më të rëndësishëm të jetës së tij, siç janë Aurora dhe Dioni. Dhe në fakt kjo është një këngë për fëmijë që Nderimit ndoshta e lidh me dy fëmijët e tij. Si është si karakter Aurora dhe pse quhet Aurora? Po Aurora tani po bën 14 vite. Po bën 14 vjet, është rrit shumë kohë, ka shkuar shumë shpejt. Emrin Aurora ja kemi zgjedhë ashtu spontan. Edhe normal ka qenë një moment shumë i veçantë në jetën time. Edhe Aurora kur ka ardhur në jetë, kam qenë atëherë duke jetuar, duke lozur në Maqedoni. Edhe normal, koha po kalon shpejt, unë si futbollist më ka ra në shumë vende të shkoj, të loz, edhe ta them drejtën nuk është që kam kaluar shumë kohë me Aurorën edhe Dion, si do qoftë, besoj si që dini, ata jetojnë tani në Berlin, dhe çdo herë me pushime, çdo herë në kohën kur mundem të vi, kur kanë kohë, çdo herë më vizitojnë. Edhe unë i vizitoj patyshim. Pushimet i kalojmë çdo herë bashkë. Edhe Aurora, edhe Dioni më kanë ardhur në jetë dhe do më thonë jam i bekuar që i kam. Më trego pak, ku ngjason Aurora me ty? Po, kush është shef Aurorën, gjithë më thonë që... Po dhe djali të ngjan. Copy paste me mu. Kështu që Dioni, edhe Dioni më ngjan. Por Aurora është komplet, a? Po, ndërsa Aurora është... Po përveç pamjes, në karakter, ku të ngjan më tepër? Aurora është pak, edhe ajo është pak më inatëqore, të them. Nuk është që unë kam pas ndonjë, po kam ndonjë inatë shumë të madhë. Mm-hmm. Si dhe qoftë, nga karakteri saj është në më
do të thoja më e butë. Edhe nuk e di, unë kam shpirt dhe më kam marrë malli shumë tani sepse me këtë pandeminë është bërë koqë dhe si kam pa. Si të qoftë, shpresojmë çdo gjë të kalon sa më shpejt edhe të vinë në Tiranë. Më trego pak për dëshirat e tyre. Unë kam kuptuar edhe nga Instagrami yt që Dioni e pëlqen shumë futbollin. Dioni tani po bën 11 vjet këtë vit, edhe janë rritë shumë shpejt, koha po fluturon, si Dorela. Dioni është në Akademinë e Hertës Berlinit, ata jetojnë me nënën e tyre në Berlin, aty shkojnë në shkollë. Edhe që nga viti kaluar, ata janë, Dioni është pjesë e Akademisë të Hertës Berlinit, edhe ata që e thash edhe në fillim të intervistës, të nejmë familje deshte do bësh futbolist, kështu që e ka shumë qef futbolin edhe kjo normal që në bën gjithve në emocionon. Jo që është djalim, po ka talent. Ka talent sepse, nuk e di, ajo është genetik edhe e ka shumë qef futbolin, është non-stop me top, non-stop duke stërvitur edhe shpresoj që do të ketë pak më shumë fat në karierë se sa që kam pasur unë, të mos ketë lëndime edhe të bëhet një futbolist, dashur zoti. Cili është kujtimi më i bukur që ke me Aurorën dhe Dionin? Po, pa dyshim kam shumë kujtime të bukra. Para disa viteve kishë merë një mundësi, do më thonë, pushimet i kaloja me Dionin edhe Aurorën vetëm, ishim në Turqi, edhe aty kemi përjetuar me vërtet shumë momente interesante, sepse unë isha një baba me dy fëmijë në pushim, edhe ishte një gjë shumë e çuditshme, shumë interesante, sepse... Kaluat mirë? Po, pa tjetër. Më tregu pak për marrëdhënien që ka Sierra me Aurorën. Sierra dhe Aurora kanë super marrëdhënie. Sierra thash është një super person. Normal që vajzat janë më ndryshe. Dioni është kur vjen këtu është non-stop me mua dhe ka vetëm qef të stërvitet, loz futboll. Ndërsa Aurora si goca që janë, kalon shumë kohë me Sierra dhe Sierra ka me të vërtet një marrëdhënie të shkëlqyer me ta. Edhe ato menzi presin çdo herë të na vinë këtu edhe ti kemi. Unë të pyeta jo pa qëllim për marrëdhënien e Sierrës me Aurorën, duke qenë se unë vetë i kam hasur një herë në stadium në Vlorë në Mosgaboj dhe kanë qenë të dyja për të ndjekur ekipin e Kuksit, që ti je drejtor sportiv. Edhe duket sikur i pëlqen të kalojnë kohë bashkë me njëra tjetrën. Po, e thash kur të është Aurora, kur të vjen këtu, kur të janë për pushime, kalojnë shumë kohë bashkë edhe është fakt që para dy viteve, më duket mos gaboj, ishte ajo kur kishim ndeshjen në Vlorë dhe normal ishim bashkë në stadion, por edhe kohën kur vjen këtu, kalojnë shumë mirë së bashku. Më tregu pak, a jeti nga ata prindër që për shembull kur komunikon me Aurorën ose me Dionin i pyet edhe për shkollën, interesohesh edhe për këtë pjesë? Patjetër, si çdo prind, normal tani unë me faktin që nuk jam shumë gjithë kohës me ta prezent edhe ndonjëherë kam më shumë nuk jap shumë vërejtje për gjërat. Okay, jam dorëleshuar. Po sidoqoftë normal që shkolla është gjë shumë kryesore edhe Aurora dhe Dioni janë me vërtet shumë mirë, shumë të mirë. Si është marrëdhënia jote më e afërt, me cilin prej tyre? Je nga ata baballar që pëlqejnë më shumë vajzat, janë më të lidhur me vajzën apo me djalin? Jo, un edhe pse Sierra më thotë që jam shumë i lidhur më shumë me Dionin për shkak futbollit topit, un e mohoj këtë gjë, sepse mendoj që edhe me Aurorën edhe me Dionin jam shumë i afërt edhe shumë kam qef të kaloj sa më shumë kohë me ta edhe të bëj maksimumin si prind normal. A jeti një baba liberal, open-minded? Tani pavarësisht janë të vegjël në fakt. Po jo, tani po rriten edhe normal që nuk e di, akoma nuk kam ardhi të ajo pjesë ta mendoj këtë gjë, po koha po kalon shpejt, si duhet dhe nuk e di, do të filloj të mendoj për këtë gjë. Ti në fakt i ke fëmijët, se gjithë prindërve i thuhet që ti i ke fëmijët shumë të bukur, po ti i ke me vërtet fëmijët shumë të bukur. A të ka ndodhur, unë kam parë në Instagramin tënd personal, që ka duket momente kur Aurora është pjesë e reklamave? Aurora ka los një, jo, Aurora ka los një film në Gjermani, po një film ku paraqitet në disa, domethënë në disa skena, edhe normal e kanë zgjedhur, ka pas një si audicion, ka pas qef, edhe është zgjedhur për atë film. Sidoqoftë, këto janë vetëm fillime
sepse kam ndodhur para 3-4 viteve kjo gjë. Edhe kishte më shumë qef, po pastaj normal duke u rritur ndryshojnë gjërat, ka interes për gjëra tjera. Tani momentalisht është më shumë merret me cheerleading. Ah, okay. Kjo edhe merret me këtë gjë. Më trego pak për pjesën e gjuhës. A flasin fëmijët e tu shqip apo më tepër gjermanisht? Si komunikon me ta? Jo, unë të them drejtën, Aurora flet shumë mirë shqip. Dioni pak më pak, por sidoqoftë kur të vinë këtu çdo herë në Shqipëri, atëherë sepse atje nuk kanë kontakt, të themi me përveç që flasin me mua, me prindët e mi, nuk kanë kontakt me shqiptar, sepse nuk është që kanë shumë kontakte atje. Sidoqoftë, Aurora flet më të vërtet shumë mirë shqip, edhe Dioni e flet, jo aq rrjedh shumë sa Aurora, por çdo herë kur të vinë në Shqipëri, pastaj kur të kthehen, ambienton edhe flasin më mirë. Cila do të ishte dëshira më e madhe jotja për ta, për të dy ata? Dëshira më e madhe patjetër si prind, e thua që kenë shëndetin, kjo është gjëja më kryesore, dhe unë do t'i ndihmoj çdo herë, t'i ndihmoj të t'ju realizojnë ato ëndrat apo gjërat se siç i planifikojnë. Do t'i jap maksimumin për ta si prind patjetër. Pavarësisht se ti je djalë shkupi, në fakt, të pëlqen kjo këngë? Po, patjetër. Shumë këngë e bukur, një ndër preferuarët. Më tregu pak sa të pëlqen Tirana? Po, unë para se të vijam Tiranë për herë të parë, kisha ardhur në fakt në 2006-2007, pasi që gjithë karrierën kam lozë jashtë. Kur më dha mundësia 2014 të vija pak më shumë, isha më skeptik. Sidoqoftë, pasi që erdha edhe ndoshta më eci mirë me futbollin, me gjërat, jam ambientuar shumë mirë këtu edhe vërtet më shijon, sepse kemi shumë afër detin, koha është më vërtet shumë e bukur, ushqimi, restoranet janë perfekt. Çdo gjë është shumë mirë. Të pëlqen jetesa në Tiranë? Shumë pëlqen jetesa në Tiranë. Cilat mund të jenë tre gjërat që të pëlqejnë më shumë nga kryeqyteti? Tani për shembull kur kam pyetur dikë për diçka të tillë, më ka thënë ritmi i jetës në Tiranë, është çdo gjë shpejt në Tiranë. Në fakt është kjo, ritmi i jetës është shumë i shpejt, edhe normal edhe unë do ta konsideroja dhe do ta thoja që është një ndër gjërat që më pëlqejnë, pasi që është një qytet i cili është në cilin çdo herë ka jetë. Do është qytet shumë i gjallë edhe unë e them një ndër qytetet ku unë personalisht unë nuk e ndroj Tiranën me ndonjë vend tjetër, edhe me të vërtet më pëlqen edhe me shumë qef, me kënaqësi jetoj këtu. Po fëmijët e tu i pëlqen Tirana kur vin? Shumë. I pëlqen Tirana edhe sidomos ata kanë qef shumë jugun, detin. Sa herë që vim këtu vetëm edhe ju pëlqen që çdo herë në krahasim me Gjermaninë, çdo herë është diell. Edhe çdo herë kur flas në telefon babi si është koha atje, unë i them si është, po ja normal me diell, edhe vetëm ma tregojnë Gjermaninë atje është vetëm shi, borë, ftoft i madh. Më trego pak nderim, çfarë mendimi ke për persona të cilët jetojnë në Tiranë? Po them Tiranë se ndoshta tani Tirana i ka hapur dyert për edhe persona që nuk janë me origjinë nga Tirana. Por çfarë karakteristikash mendon që kanë njerëzit që jetojnë në kryeqytet? Tani, e the edhe ti, ka shumë njerëz të vendeve, domethënë të ndryshme. Okej, okay, Tiranësat janë njerëz ndoshta më shumë, nuk e di, do ta thoja më ndonjëherë në disa momente, kjo një gjë ndoshta nga cilat më pëlqen janë në disa momente janë më tepër agresiv se sa ç'duhen. Domethënë shef gjëra, ndodhin gjëra që ndoshta në vende tjera nuk i shef. Sidoqoftë, kjo është ai ritmi i Tiranës, edhe jeta në Tiranë. A ka diçka që të bezdis nga Tirana? Nga Tirana si qytet? Për shembull, po të ndihmoj edhe këtu. Shumica e njerëzve kur i bëj këtë pyetje thon trafiku. Edhe unë ndesha të them para se të më thuaj. Trafiku është, po, vetëm trafiku është tmerr. Nuk e di pse, inshallah do drejtohet me këtë tunazën që po bëhet, po është më vërtet për. Edhe njerëzit që vinë këtu, musafirët çdo herë që i sjelli për të parë ndeshjet apo që na vizitojnë, trafiku se mënyra se si vozitet është, nuk e di. Pra nuk të pëlqen edhe mënyra se si e ngasin makinën në kryeqytet shumica prej njerëzve. Unë për shembull kam qenë në Kairo në vitin 2010, më duket kemi qenë me Lirsin atje. Edhe aty isha i tmerruar se si vozitnin njerëzit. Po pastaj kur erdha edhe në Tiranë edhe këtu ishte jo si Kairo ndoshta, po aty afër. Jo aty prandove, po aty prandove. Po. Derim unë doja të të pyesja në lidhje me muzikën,
tironse, duke qënë se sa po të thash që do flasim për Tiranën, e gjithë e këngën direkt, qënë tirone, të pëlqenë kënga populore, muzika shqiptare? Po, më pëlqenë shumë. Të ndodhë të dëgjosh shpesh? Për shumë në dasmën tënde, kishte shumë këngë populore, apo kishte më shumë këngë? Jo, në dasmën time kanë qenë, dhe më thonë, ka qenë shumë, më shumë këngë populore. Edhe ka qenë, është një gjithë të cilën e pëlqej shumë. Edhe nuk e di, ndoshta pse gjithë jetën kemi lozë jashtë vendit edhe ajo të bëndë ndoshta ndonjëherë më nostalgjik edhe pa tjetër që unë e preferoj shumë edhe ndëgjoj me shumë kënaqësi këngë popullore. Nderim, unë dua të të falenderoj vërtet shumë që isha me ne sot, që gjete kohën, sigurisht duke qenë se ti realisht je angazhuar vërtet me ekipin e Kuksit atje, edhe me jetën tënde të përditshme me Sierën, me biznesin që ju të dy keni së bashku. Dhe të falenderoj për gjithçka ndave me ne, jo thjesht vetëm për anën e karrierës, por besoj që për herë të parë ke folur edhe për Sierën vetë, edhe për fëmijët e tu, marrëdhënien me ta dhe jetën tënde të përditshme. Faleminderit shumë që isha me ne. Faleminderit edhe ju, ishte më vërtet një kënaqësi e madhe. Duke uruar që dhe ju ta keni shijuar maksimalisht të intervist me Nderim Nexhipin, drejtorin sportiv të Kuksit dhe ish futbolistin e shumë shumë klubeve, jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë vendit, unë ju do të takim në puntatën e ardhshme.